Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Thuaj një lam të mirë kollës dhe ftohjes me shurupi natyral të rigoni, ja si ta pregatisni. Rigoni njihet për fuqit antimikrobale dhe rekomandohet të përdoret për trajtimin dhe kurimin e shumë sëmundjeve ose problemeve shëndetësore. Përfshirë këtu edhe kollën. Në këtë video do ju tregojmë se si të përdorni rigonin në përgatitjen e një shurupi krejt natyral kundër kollës. Për përgatitjen e shurupit natyral për kollën ju nevojiten këta përbërës të rëndësishëm: gjysmë filxhan çaj me mjalt, 2 thelpi me hudhër, 2 degë rigoni të freskët. Sipas dëshirës mund të shtoni edhe gjysmë filxhani me çep të grira dhe lëngun e një limoni. Pasi keni siguruar të gjithë përbërësit, filloni me përgatitjen e kësaj recete. Vendosni një tenxhere të vogël në zjarr, hidhni gjysmën filxhani çaji me ujë dhe më pas kur të ketë marrë val, hidheni thelpin të hudhrës dhe rigonin. I zgjeni për 5 minuta dhe më pas hiqni tenxheren nga zjarri. E lini të ftohet për disa minuta dhe më pas shtoni mjaltin. Lëngu mund të pihet më një herë. Një alternativë tjetër e përgatitjes së shurupit është se ta fusni të gjithë përbërësit në një kavanoz dhe ta mbani aty gjatë gjithë natës. Në fillim fusni rigonin dhe më pas hudhrën, limonin e prerë në feta dhe çepët. Shtoni mjaltin dhe ujin, e mbyllni kapakun dhe e lini të mbyllur deri në mëngjes. Të nesëm mund të përdorni shurupin dhe pjesë të mbetura dhe ta mbani atë në frigorifer. Shurupi përgatitur në këtë mënyrë është shumë i fortë, sepse vlerat e qepës dhe udhrës mbeten të pandryshuara. Shurupi i rigonit mund të merret jo vetëm kundër kollës, por edhe acarimeve të fytit. Ju mund të konsumoni një lugë gjelbër me shurup sa herë që të keni nevojë. Ky shurup nuk është i përshtatshëm për fëmijët nën 2 vjeç, të cilët mund të kenë probleme me tolerimin e mjaltit. Përdorimi më i zakonshëm që kemi me rigonin është ajo e hedhjes nëpër ushqime. Ajo për të cilën nuk kemi shumë njohuri është fuqia shëruese e tij. Rigoni është një bimë e njohur që jep aromë ushqimeve. Sot rigoni gjen përdorime në vendet si ato të Azisë, Europës dhe Amerikës Latine. Mjekësia tradicionale e të gjitha këtyre vendeve e ka përdorur vajin e rigonit në recetat e tyre shëruese. Vaji i rigonit nuk është i mirë vetëm për inflamacionet lokale, por edhe një sërvetish të tjera të cilën duhet të klasifikohen në kategorit e super ushqimeve. Si antioksidant, rigoni përmban një numër të përbërësve të cilën ndihmojnë në shkarkimin e efekteve të stresit oksidativ në qelizat e trupit. Rigoni ka aktivitet antioksidues më të lartë se molle dhe boronicat dhe ndihmon në përmirësimin e metabolizmit të njerëzit me yndylat të larta në gjak. Vajrat përbërës të rigoni, si të cilët mund t'jenë në timoli, e bëjnë atë antibakterial dhe antifungal shumë efektiv, veçanërisht organizmat që preken sistemin e tretjes, si kandida dhe bakterjet të tjera, mund t'jenë lehtësisht të trajtuara me këtë recetë. Rigoni përmban një sër vitaminash dhe mineralesh, duke përfshirë vitaminën K, e cila është e mirë për shëndetin e gjakut dhe të kockave, magnezi që ruan balancën e sheqerit në gjak, hekurin mban oksigjenin në gjak, dhe kalciumi ndihmon në shëndetin e kockave, muskujve dhe funksionet nervore. Sipas të dhënave të fundit, rigoni ka edhe veti antisëmundje, pasi bllokon rrugët e frymëmarrjes dhe tumoreve. Për dëmtimet e jashtme, një studim i vitit 2011 tregoi se rigoni ndihmon në shërimin e një plage. Por kujdes, vaji i rigonit është i fortë dhe nuk duhet të përdoret direkt në lëkurë. Për më shumë shije të shëndetshme në kuzhinë, gjithashtu rritet edhe rigoni i shishëm, i cili do të përmirësoj shëndetin tuaj. Rigoni është një bimë e egër dhe lind spontanisht në male, por mund të kultivohet edhe në vazo. Emri i tij shkencor vjen nga fjala greke oros, malor dhe ganos, shkëlqim. Kjo bimë ka nevojë për diell për të zhvilluar të gjithë aromën e saj, por le të mësojmë më shumë për të. Cilat janë vetit dhe përfitimet e rigonit? Rigoni ka veti të pamohueshme medicinale që përmbahen nga maja e lulizuar e tij. Lulet e tij përmbajnë një vaj esencial që përbëhet nga substanca të ndryshme aromatike, të cilat zhvillojnë një shije të veçantë të fortë dhe të pabesueshme.
Substancat aromatike që vaj e limonit dhe i rigonit përmbajnë të dy së bashku mund të përmirësoj disa nga funksionet bazë të shëndetit tuaj. A i favorizon tretin duke stimuluar përshtymën dhe sekrecionet e stomakut. Gjithashtu janë të dobishme edhe në rastet të fryrjeve të barkut, pasi në këtë mënyrë do t'ju lehtësojnë dhe do të dëbojnë gazdrat nga zorët. Çlirojnë rrugët e frymëmarrjes në rast të kollës dhe të ftohjes. Ushtrojnë një veprim të butë dizinfektues. Kalori dhe vlerat e rigonit janë të ndryshme. Në 100 gram rigon do të gjeni 265 kalori, 90 gram protein, 68.92 gram karbohidrate, 4.09 gram sheqerna, 4.28 gram yndyr, 22.5 gram fibër dietike dhe 25 mg natrium. Por si mund ta përdorni rigonin në mënyrë që të merrni dobitë e tij? Për të bërë çaj, përzieni një lugë çaj me këto bariste të thata në një gotë me ujë të vluar. Rekomandohet të ftohet dhe gjithashtu dhimbjet e kokës dhe çrregullimet gastrointestinale. Ndihmon në lehtësimin e heqjes së gëlbazës dhe ushtron veprime të caktuara qetësuese për kollën. Zieni në ujë të vluar për 3 minuta një lugë çaj me rigon të thatë. Rekomandohet në rastet e tensionit nervor. Gargara e bërë me zgjerjen e luleve të rigonit pastron gojën dhe fytin. Mund të bëni banjo me rigon. Shtoni në vaskin e banjës rigon të zgjerë për të qetësuar këmbët, si dhe për të relaksuar dhe aromatizuar të gjithë funksionin tuaj. Ai mund të përdoret edhe si një vaj esencial. Fuqia antiseptike e rigonit lufton kërpullat e lëkurës, veçanërisht ato të këmbëve tuaja. Rigoni nxit menstruacione dhe për këtë arsye duhet të shmanget absolutisht në shtatzani. Në kozmetik, gjethet e rigonit mund të përdoret për të rivendosur elasticitetin dhe ndriçimin e lëkurës suaj. Nëse keni celulit, mund të përdorni zbutës me bazë nga vaj esencial i rigonit, i cili mund të përdoret çdo ditë nga dushi në mënyrë kurative. Rigoni ndihmon në tretjen e ushqimit dhe shërben gjithashtu për përgatitjen e pjatave mesdhetare. Gjithet e ti mund të përdoren gjithashtu edhe për t'i dhënë shije salatave dhe mishit. Është mirë që rigonin të ashtoni në të gjitha pjatat që kërkoni, por përveç shijes do të merrni edhe lëngjet e stomakut dhe do të rregulloni funksionet e mira të një mëlçie më të shëndetshme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gjethet e bimës mesdhetare të rigonit i përkasin familje botanike Oregonum vulgare. Ato përdoren të njoma ose të thata dhe mund të grihen ose të përdoren edhe në format të ndryshme të çaj, për shkak të benefiteve që do të ofrojnë në rast se përdorni atë vazhdimisht. Përveç aromës së tyre, gjethet e rigonit përmbajnë gjithashtu edhe 40 përbërës aktiv mjekësor. Të gjithë janë një kurë tradicionale në mjekësinë popullore, ndërkohë shumë studime klinike kanë vërtetuar dobit e mëdhaja dhe të rëndësishme të çajit të rigonit në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Nga të dhëna, studiuesit kanë zbuluar se shumë prej përbërësve aktiv të rigonit i përkasin kategorisë polifenoleve, flavonoidet dhe antiocianinet që njihen me aftësinë e tyre në përmirësimin e shëndetit tuaj. Antioksiduesit mbrojnë qelizat nga radikalet e lira, të cilat janë kimikate të paqëndrueshme që formohen gjithashtu edhe nga tretja problematike, e cila mund të jetë vërtet e rëndë. Ato gjenden në lëkur kur jeni të ekspozuar ndaj rrezeve të diellit ose tek organet e tjera kur ekspozoheni ndaj toksinave mjedisore, siç është mund të jetë edhe tymi i duhanit. Me kalimin e kohës, radikalet e lira dëmtojnë qelizat, membranat e tyre dhe ADN-n. Ato mund të rrisin rrezikun e sëmundjeve kronike si që janë tumoret dhe sëmundjet e zemrës. Për vite me radhë, rigoni është përdorur në formën e çajit për të kuruar dhimbjet e kokës, artritin, krizat e stomakut dhe probleme me tretjen. Ju mund të përgatisni çajin me gjethet e njoma ose të thatë të rigoni. Grijini ose shtypini gjethet përpara se të përgatisni çajin. Ndihmon në çlirimin e shumë prej përbërësve kryesor në imunitet.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.